titujt kryesor në shtypin e ditës, Panorama kryeartikulli Fleti Biri Ramiz Alis, babai të kujtohet në histori për tolerancën. Arben Alia nuk jam historian, por përpjekja e tij e vazhdueshme ishte që gjërat të mos shikohen bardhëzi. Ruçi dhe Dokle thyen heshtjen e PS-s, Nano respekt për kontributin e personaliteteve të luftës. I jepet lamtumira e fundit ish presidentit Alia në ceremoninë e varrimit, marrin pjesë edhe ish byroistët. Prokuroria dyshon për filmimet, hetimet për 21 janarin, serveri kryeministrisë në SBA. Berisha PS ta çoi paktin me 10 pika në SBE. Ushtarakët më pak para për pensionet suplementare. Opinioni paradoksi Withers nga Artan Hoxha, vdiq politikani vetëm profesionisti Shqipëris nga Shpëtim Nazarko, portret heroi apo kriminelli nga Gron Tufa, Fisher Turqit në fillim pushtues, pastaj administrator, flet historiani çfarë duhet rishikuar. Shekulli, titulli qendror për cilët Ramiz Alia, Xhufi nuk ishte si të tjerë president e kryeministra shqiptar që patën faqen e zezë të nxjerrin në ankand interesat e vendit. Të gjitha detajet e ceremonisë mortore të ish presidentit ribotohet intervista e plot me ish të arratisurin. Ramiz Alia e donte të votuar pas vdekjes. Klosi, kryeministri ka frik nga shishi, shkreu i shish flet për manin e kryeministrit për të pasur nën kontrol shërbimin dhe frikën e terrorizmit në Shqipëri. Nxënësia e bombajt si më detyruan të xhiroj videon e shfaqësimit. Energjia, uji, telefonat, si të kursej me faturat mujore, orendit investimi që kursem para. Mos me pas frik nga regjistrimi, opinioni nga Prej Zogaj. Gazeta Shqiptare, kundra librit të Ngjelës, isha fëmijë në 67-ën, njohi tari Enverit, flet ambasadori Shqipërisë në Zvicër. Mehmet Elezi, në periudhën që Spartak Ngjela më përmend, isha gjimnazist në Tropoj. Omazhet e Alis për lotet Nano, Liri Lubonja e Sheik në ceremoni. Detajet e omazheve për ish presidentin tek Shqupi. Shpëtimi Drizi në qeveri duhet të hynë emra të rinj. Mos marrveshje me PD-n. Çuçka Turqia po na shkel sovranitetin gjuha shqipe si liçeni artificial. Kokona, unta ulanti që kërkon një motor. Bashkia Tirana për 10 muaj me një plan urbanistik në rubrikën dosier provokacioni grek në 49-ën si u burgos Hamit Keçi. Bogdani jo më në kombëtare i hap kraun të rinjve. Vjedhja e kazinos në Shkodër ndalohet 20 vjeçari. Opinioni ditës nga Shaban Murati, fshinjësia e mirë dhe kthimi i pronave. Editoriali shkëputur nga The Times, rreziqet e revolucionit financiar. Shqip, Tirana shkel standardin e NATO-s, buxheti ushtris vetëm 1.1% e prodhimit të brendshëm bruto, rregullat e aleancës kërkojnë që mbrojtja të ketë sa 2% e PPB-s buxhet. Qeveria akordoi parat, por nuk i shpenzoi. Ramiz Alia, funeral shtetëror pa shtetar, PS dërgon Ruçin dhe Doklen. Haxhinasto, pse u depolitizua betarja e Preshevës. Shkrirja e Azotikut, hetim tenderit. Babai që vrau djalin kishte kërkuar mbrojtje nga policia. Kosova mes modelit ekonomik europian dhe amerikan nga Etem Çeku, barbarët që po sulmojnë tokën e tyre, komenti nga mentor Kikia. Gazeta Mapo, titulli kryesor, zgjedhjet në kupolën e PD-s, negociatat sekrete për emrat e rinj. Flet djali Ramiz Alis, breza të gjykojnë profilin e tij si shtetar. Partia e re Kastriot Islami vetëm në kushtet e mbrojtjes legjitime. Ish ushtarakët 185 emrat e rinj që përfitojnë pensione. Operacioni në KKV, kurti policis, kapen 18 kg hashash në kufi, arratise trafikanti. Editoriali nga Rian Vasjari, letra e Withers nuk ishte nevoj për përgjigje. Standard, Berisha, kursi i ri, hakmarje e Ramës pasi humbi bashkin. Ceremonia mërtore të majtët për cilin për në banesën e fundit Ramiz Alin. Lista e plot ish ushtarakët që përfitojnë pension nga ISSH-ja. Një grup zanatçish nisën teatrin. Panairi i punës punsohen 500 të sapo diplomuar. Metropol, pushkatimet pa gjyq nis dëm shpërblimi. Ministria e Drejtësisë fillon kthimin e përgjigjeve për plotësimin e dokumentacionit për të afërmit dhe familjarët e të pushkatuarve pa gjyq të periudhës 1944-1991. Ish ushtarakët ISSH detajon emrat e rinj që përfitojnë, për cilët Ramiz Alia servet të humbi politikan me karakter kontradiktor. Kongresi PS-s më 22 tetor votohen emrat e delegatëve. Koha jon, Berisha Edi Ramës, pas disfatash vjen dorheqja. Kryeministri flet nga Korça, për herë të parë sugjeron publikisht largimin kreut të PS-s. Nano Meta Dokle nderojnë Alin, Rama e bojkoton. Intervista Fisher, bllokimi integrimit mungon kultura politike. Politikanët me mani të re rrëfehen online. Madhi duhet një reformë gjithëpërfshirëse. 55 para kushtet e Ramës duhen miratuar prej Odirit para diskutimit në parlament.
Hermafrodizmi i partisë Edvinit lexohet tek homazhet gjysmë zyrtare të Gramoz Ruçit, redaksionale në brendësi të gazetës. Aleatët e PS-s ultimatum me Tiranës 10 pikat nuk e zgjidhin ngërçin politik, prano konsensusin e PD-s. Nisma e Bashkisë së Tiranës, heqja e 60 taksave, Këshilli Bashkiak miraton më 12 tetor, paketën e re fiskale. Kryeministri Berisha viziton Dardhën dhe Liçenasin, së shpejti miratohet ligji për përjashtimin 7 deri në 8 vjet për taksat për investimet në zonat malore. Vjoj më teme zhvillimet kryesore në gazetat sportive, Sporti Shqiptar, hakmarje për humbjen 6-1. Erjon Bogdani, mutusi kam thënë pas humbjes që na shkaktua në Rumani me rezultatin e thellë 6-1, më mirë të mos vinë në Shqipëri. Jahmir Hyka do të doja më shumë minuta ndaj Francës. Tirana, Bala në Shkodër fillon maloria e kampionatit. Flamurtari Hysa Sulmi do ta tregoj veten qendaj Pogradecit. Nga zhvillime ndërkombëtare, Messi sërish pretendent për të fituar topin e artë. Një Juventus agresiv fal stilit të trajnerit Conte. Barcelona 30 milion euro më sëmje për Thiago Silva-n. Alan Shearer do të doja të isha një ditë trajneri anglis. Sport Express, Krenari dhe Mlef, Bogu do hakmarje. Nesër ora 21 ndeshja e fundit eliminatore kundër Rumanis, teorikisht lamtumira, por vi sa herë më të rret kombëtarja. Angari dhe ironi rumunët vinë në Tiranë pa dëshirën e tyre. Java e 5, kategoria superiore, Vajushi kundër Balës në Shkodër ka derbi shprese. Zeqo, Batuta dhe Humor, Skënderbeu kaloi një grip. Kualifikuesit Euro 2012 UEFA falë Runin, por Anglia vazhdon t'ja kritikoj sjelljen. Osvaldo kritikve, unë më italian se ju, këndoj himnin. Serie A, alarm tek Milani, Mourinho do i brënd Silva drejt Barçës. Panorama Sport, Shqipëria në kor, duam hakmarrje ndaj Rumanisë, Bogdani dhe Dallku, nuk e harojmë humbjen 6-1. Bomberi qëndroi pas Euro 2012-s nëse i duam kombëtares. Ndryshon skema ku që zinj me dy sulmues, 63 vjet pa fitore kundër Rumunëve duhet të thyejmë një tabu. Komenti nga Gzim Sinemati, kuzhe nga i dashuri i madh tek i shkarkuari optimist. Zeqo Skënderbeu i mushërua. Formula 1 Fetel kampion bote më i riu që bën bis. Reali në sulm për të marrë Ibrahimovic. Vëllai Owenit hetohet për trukim në baste. Neville pesimist, kjo Angli do të dështoj. Metropol Sport, Bogdani nuk tërhiqet, sulmuesi i kuqezinjve do të kthehet për ndeshjen me Rumanin, pas kualifikimit si pasojë kartonit të kuq ndaj Luksemburgut. Bogu shpreti gatshëm për të vijuar me kuqezinj nëse do t'i kërkohet. Janari, muaj i rikthimeve për Blut, Vllaznia ndaj Tiranës, dueli shumë fisht. Euro 2012, gjyqtari jep zemër Runit, Formula 1 Fetel shkruan historinë. Robben rikthen polemikat mes Hollandës dhe Bayernit, Reali me ofertë për Ibrën.